Mirë, me sa duket ka nisur ky komunikim, shohim Marco Rubio në këto momente, edhe sekretari i jashtëm, sekretari i mbrojtjes Hekset. Look, the day before the attack and what their nuclear program looks like now, two very different things. They are way behind where they were 7 days ago. Now, anything in the world can be kapaciteti bërthamor i Iranit 2 ditë para sulmit dhe si është tani, është shumë ndryshe, është tërësisht ndryshe. That's what they are. They go out and they read this stuff and then they tell you what it says against the law, but they characterize it for you in a way that's absolutely false. There's no way Iran comes to the table if somehow nothing had happened. This was complete. Nuk ishte asnjë mënyrë tjetër që Irani të kthehej në tryezën e bisedimeve. Po jo, Gjë që është e mundur falë asaj që bëri presidenti Trump. Neutralizimi I kapaciteteve bërthamore të Iranit ishte jetike dhe kjo u bë vetëm nga ky president, I cili ka vullnetin të përdor forcën e ushtrisë amerikane. Dhe ky është një sinjal shumë I rëndësishëm për pjesën tjetër të botës. Pas sulmit, ata thanë që gjithçka ishte e shkatruar. Dhe nëse ne nuk do ta kishim bërë atë që bëm, Irani do të vazhdonte të avanconte kapaciteti bërthamore. Nuk janë të vërteta lajmet e raportuara nga CNN se impjantet nuk u dëmtuan, ato janë lajme të turpshme. He was not easy. I think he even got better. But when you were into your little thing... Krahasuar me 9 vjet më parë, Irani kishte avancuar kapacitetet e tij, por falë kësaj që bën nuk është më I njëjti. I think basically decades, because I don't think they'll ever do it again. Nuk besoj se ata do të investojnë sërish për kapacitetet bërthamore. Ata do kthehen në tryezën e bisedimeve. Tani gjëja e fundit që ata duan të bëjnë është të pasurojnë uraniumin. Dhe nga sot do të jetë shumë e vështirë për të rindërtuar dhe shumë e shtrenjtë për të rindërtuar kapacitetet bërthamore. Ata kanë shpenzuar miliardë $, por sulmi jon I dha fund luftës. Nuk dua të përdor shembullin e Hiroshimës dhe Nagasakit, por ishte pak a shumë e njëjta gjë. Nëse nuk do ta kishim bërë, luftimet do të vazhdonin edhe tani. Nuk duhet të shqetësohemi për Iranin. Do të duhen shumë vite për ta rindërtuar atë, impjantet bërthamore, sepse gjithçka është shkatruar. Gjithçka është mbuluar nga miliona tonelata shkëmb. Kjo ishte një goditje e pabesueshme e realizuar nga pilot të mrekullueshëm, por që CNN, New York Times dhe mediat të tjera po mundohen ta zhbëjnë këtë sukses. Vetë Irani e pranoi që ishte goditur shumë rënd. The original word that I use, I guess it got us in trouble because it's a strong word. It was obliteration. And you'll see that. And it's going to come out. Israel is doing a report on it now. I understand. And I was told that they said it was total obliteration. You know, they had guys that go in there after the hit.
ka ndalur të gjitha operacionet dhe unë duhet të falenderoj ushtrinë tonë që bëri një punë të mrekullueshme, të gjitha ata njerëz që bën këtë punë. Por kritikojmë nga media që po vdesin, siç janë CNN dhe New York Times. Can you give us any preview of what the two of you might be discussing? No, well, we'll discuss the obvious. We'll discuss his difficulty. He's got a little difficulty. Zelensky. He's a nice guy. I mean, I'm going to be Zelensky është një njeri i mirë, do të takohem me të dhe do të diskutojmë për Ukrainën. Well, we're going to see. I mean, I've spoken to Putin a lot, and he Kam folur shumë edhe me presidentin Putin, ai shpreu vullnetin për të ndihmuar në krizën e Iranit dhe unë i thash se nuk më nevojitet ndihmë për Iranin, por më nevojitet ndihmë për Rusinë. Ai u tregua shumë i sjellshëm. I think because of this attack that we made, Për shkak të sulmit që ne bëm, knows more about this subject than anybody, the subject of what we were just talking about. He was on last night with Jesse and with Laura and with Sean. And boy, Susie, he has a great take on it. He just explains it so easily. He's really very knowledgeable. But he did tell me that Gaza is very close. Stafi im më tha se edhe i njëjti skenar që ndodhi me Iranin është shumë i afërt edhe për Gazën. Well, the intelligence was very inconclusive. The intelligence says we don't know. It could have been very severe. That's what the intelligence says. So I guess that's correct. Mendoj se shërbimet e inteligjencës kanë qenë të sakta kur kanë raportuar mbi efektet e sulmit që kryem në Iran. More importantly for the pilots, for the military, you take their guts out. You take their absolute guts out. They had a tremendous attack. It was a complete Irani pësoi një sulm të tmerrshëm që ishte shkatrimtar, ishte shkatrues për të. Very smart. They fought like hell and then they said let's stop. And they're going to build Dhe Izraeli më pas pasi luftuan fort e janë të ulim armët. They've had it. They've had a big fight, like two kids at a schoolyard, you know, they fight like hell. Irani dhe Izraeli kanë luftuar prej shumë kohësh, njësoj si dy fëmijë shkolle. You have to use strong language. Every once in a while you have to use a certain word. I think we have to join the others. Yes, we're going to join some other group. Yes, thank you. Katie, one last question. Do you believe she's so good. That's the only reason. Thank you, Mr. President. She used to be very difficult, but now go ahead. Do you believe that this strike on the Iranian nuclear program will lead to the release of the hostages in Gaza? I think that it helped a little bit. It showed a lot of power. Yeah, I think it helped, but we're going to Mendoj se sulmi ndaj Iranit do të ndikojë disi edhe në lirimin e pengjeve izraelite nga Gaza. Thank you, press. Let's go.